Libra që tani duhet i kishin gati, ende po i kërkojnë. Shumë nga nxënësit e shkollës Ismail Qemaili, urën e parë këtë të premte e kaluan në tentim për t'i gjetur tekstet shkollore, si që bëjnë rëndom. Në rafte që kishin para klasve, nxënësit e klasës e 6 deri në të 9-ën patën edhe ndihmën e mësimdhënësve. E një gjë e tillë po ju duket jo aq e lehtë. Së është edhe qasë shletë që kena prit, po ka mungesë librave, se gjysa ndonë që si kam këthy, ta është nësë kena. Dënë që është po përveç e shpesilin, e po mungojnë, da? Ndërka që për leartin, më rëndësishmja ishte që libra të ishin të gatshë me kohë. Shkolla është që më më rëndësi, me shkoj, edhe me më libra të herat. E mësimdhënësi tyre thot se të gjitha librat për klaset e 6-ta deri në të 9-ën janë shpërndarë me rregull. Filloi si çdo vit, pak me huti për çështën e librave, por ajo çështë rregulluar për faktin se ne vetëm në qershore kishim organizuar shpërndarjen e librave ose huazimin nga klasa në klasë. Por për fëmijët nga klasa e parë që duhet i blejnë vet, situata po del të jetë ndryshe. Po procesi për librat që gjysa e librave nuk ngjiten hiç. Do po, do jo. Të aplikimet për të që kanë thonë ma refuzon, jo, ne, jo, ne, dhe tashtë të duke kemi apliku për zyti ere. Jo, s'pë kam. Po t'ka zënë drejt, s'pë kam. Nështë aja bjeje, nështë aja si të që më thonë. Se nuk janë furnizuar me të gjitha librat e nevojshëm, me thonë edhe nxënësit. Jo, kam i ble sot, nështë a nesër së di. E si po monitorohet kjo situat në një nga shkollat e kryeqytetit? Asaj përket procedurave të shkollës, si cila mësuese, proces verbalin e parë, pjesës parë, fazës parë të librave dhe proces verbalin e dytë e ka dorëzuar te prindri. Sa i përket aplikimit, nuk më ditë, nuk më dhan informata sakta sa prind kanë aplikuar shkollës sonë. Ministri Anagavci ka kërkuar nga drejtorët e arsimit që të monitorohet nëse librat po blihen nga prindrit. Aplikimi për tekste dhe materiale shkollore 1 deri në 5.